Prej periudhës kur kom lujt në Francë, më ka met një simpati për Parisin, për futbollin atje. Megjithatë, këtë vit kom pas qef Arsenali. Unë jam fan si Milanos, kështu, a din me bu, mos me thonë jo, kështu, jo, unë jam fan si Milanos, as hiç se kam problem. Se jam megjithatë, unë jam Juventusit. Unë me Interin, ko kemi kejtë. Këtë Serie A, Serie A. Ta që të na 86 dhe 90, këtë me Serie A jena. E, sakt. E, në këtë aspektin, do më thonë, si tifoz, kom qenë për Arsenalin. Edhe kom qef edhe Premier League-ën, masi që një kur, do më thonë, se na shqiptar gjithë buhe me adoptin, kem qef që ashtu, me janë ndimu, po besoj që gjosat ma të më edhe ekipin ma kompletum edhe gjithçka e ka Luis Enrique, që ti kur menon është që ja ke gjetë atë qecin mu mbrojte me ata, e kanë edhe një mënyrë tjetër edhe një mënyrë tjetër, për shkak se është ndoshta ndër trener që është duke punu në mënyrën më të mirë në kohën e fundit, edhe pavarësisht që Parisi ka pas lojtar me po flas milionsh edhe me shumë perspektivë si Mbappé e krejt, ka arrit që ky me vru dorën e tina edhe mos me qena hiç në ekip, po me vazhdu me këta që i ka, me i bind që nëse më dëgjoni edhe nëse punoni në mënyrën qysh unë po ju tham, edhe ju keni me dal mirë edhe na kena me ko rezultate bashkë. Kështu që po mendoj që ndoshta është prej të nerve që ka me arrit me bu historinë edhe në Champions League.